Invazioni fiskale në Kosovë është i lartë dhe saksia e tij asnjëherë nuk do dihet, për shkak që se nuk ka mundësi të matën këto. Por aja që ka mund të thuhet se Banka Botnore, vitin e kaluar ka raportuar se invazioni fiskale është rritë nga 35 në 38%, e që kjo e kap një vlerë bukur të madhe, e që kjo është ndoshta edhe dobësia më e madhe e institucioneve të Kosovës, që janë gjurnizu para kontrabandistëve, para tyre që po shtrëngullojnë tregun, ekonominë e vendit dhe po rrezikojnë shëndetin e shtetarëve duke importuar mallra të pakontrolluara. Me siguri se buxheti do të mund të rritet 50% më lart, nëse do të ndalet ky invazion fiskal, nëse do të luftohet ekonomia informale në Kosovë, e që këtu bën pjesë jo vetëm veriu i Kosovës, por edhe pjesë të tjera që futen mallat të kontrabandora, qoftë nga Maqedonia, qoftë edhe nga Serbia, edhe nga vendet e tjera që Kosova kufizohet me to përmes njerëzve, mes bizneseve, por edhe mes njerëzve të cilët nuk kanë biznes, por kanë lidhje të mira dhe janë ndërmjetësim të mirë me bizneset e caktura, por gjithmonë të përkrahura edhe nga disa agjensione shtetënore, të cilët vitin e kaluar kanë pasur edhe arrestime. Realisht, Kosova vlerësohet se procesi zgjedhor ka shkuar në nivelin më të lartë demokratik. Shpresoj që edhe institucionet e Kosovës do të zgjedhen të dalin nga vota e popullit. Dhe nëse ne po mendojna që do të formojmë institucionet e shtetit Kosovës nga partitë politike të cilat kanë marrë shumicën e votave, dhe do t'i kemi tashmë dy pretendent kryesor për marrjet e institucioneve shtetënore të Kosovës, ata do të duan që së pari ta njohën terenin se çka ndodhë Kosovë, çka i duhet Kosovës dhe si mund të dalë nga ky ngërç ekonomik e që për fatë kërë që ka përcjellë Kosovën që pas lufta këndaj. Nuk është e letë lufta kundër informalitetit. Duhet të jenë njerëz me dur të pasta, duhet të jenë njerëz të guximshëm, dhe duhet të jenë njerëz që mbrenda vetës e luftojnë ndukuri negative e që tashmë ka përcetime që gjithmonë kontrabandimet apo keqpërdorimet janë bërë në bashkëpunim me njerëz të nivelit të lartë, e që kjo do të duhet të luftohet nga mbrendësia. Nëse marrëm dhe krahasojmë pretendentin kryesor që pretendon ta merr postën e kryeministit, zoti Ramush Haradinaj, ai e ka fuqinë, e ka guximin, e ka mundësinë. Nuk e kemi pa asnjëherë në për institucione ekzekutive të Kosovës për posë 100 ditë që në parë, dhe kalon për shtypje që është njeri që mund të merë vendime të mdha, mund të merë vendime të vështira, të guximshme dhe të predikant të paralizushme. Shpresoj që gjitha deklarimet e tina do të jenë të besushme, gjitha premtimet e tina do të jenë të realizushme, dhe ato do të duhet që ditën e parë që të ashpërsën qarkullimin e mallrave në rrugët ilegale që hyjnë në Kosovë. Për këtë e ka mekanizmin shtetënor, policisë, e ka doganat, i ka edhe forcat ndërkombëtare në Kosovë, e që
se cila prej tyre do duhet që të ndihmon këtë proces, vetëm duhet gatishmëri politike. Nëse kjo do të ndodhë, atëherë, mendoj që me çështja e informalitetit për një kohë të shkurt do të mbetet të kaluarës. Kuvendi i Kosovës është rroni më i lartë. Prandaj në kuvend do duhet që të nxjerret një rezolut e që ai rezolut i hap të drejtën institucioneve, të gjitha institucioneve të Kosovës, që ta mbështesin ekonominë, nënën tjetër ta liftojnë informalitetin. Por, mbi gjitha, këtu duhet një subjekt i fort institucional, e që e ka për një me që ta qesë Kosovën në rrugën e duhur, që ta nxjerrë Kosovën nga informaliteti, sepse ky vit parashije se do tjetë vetiron për ekonominë e vendit. Parametrat ekonomik janë negativ aktualisht. Nuk besoj që edhe në vitin e ashëm, dhe në fund vitit këti vitit, do të mund përmisohen këto trende negative, sepse ne realisht kemi pashë ma shumë se 6 muj fushat parazgjedore, dhe ekonomia kam betur në nënhije. Në anën tjetër, ka pas më shumë se një muaj aderime të ndryshme të politikajve, të analistëve, gazetarve, persona fizik, duke të ndu këta të forcojnë pozitët e veta. Dhe kena pas më shumë se dhe ditë fushat zyrtar që ka qenë më spaku nga si me ato që kanë humbë 7-8 mujt e kaluar. Po aq pritet të humbin edhe nga zgjedhjet të këndej. Deri sa ato të certifikohen, deri ato të zyrtarizohen, të zgjedhet një koalicion i cili do ta krijon institucionet të shtetit Kosovës, janë 100 ditë shqiptar që ato nuk do të mund të japin efektet e menjëhershme, dhe për neve si aliancë e biznesit e vlerësojmë se ky vit është vit zgjedhor dhe do të kemi zgjedhje të tjera në nëntor, ato lokale, e që do të jetë agenda ekonomike e vendit si agendë në nivelin e 4 apo të 5.